Cilat janë pritjet, zoti Qerkini, pran nga takimit 18 marsit në orë, për ju si familjar i personave të zhduk? Shpare ju dëshiroj një mirë njohje të cëtë në këni ftu, mirë po na vetëm prej medijave e më shumë të sonte, kemi kuptu se na shkon kryetari i Komisionit Qeveritar apo i grupit dialogus në orë. Ne si familjar nuk jemi kontë informum për vetë në mjetet informimit të cëllët jenë mundu të bojnë pytje, vetë kërkujnë një loj përgjësie se çka a është e vërtet se do të flitet për personat pa gjetur apo jo. Kur atje ne piken gjasht, apo të thëmë ne piken gjasht mirë thash, është thonë se për të zhduknit do të folet edhe do të ketë bisit, magat as pak hish. Unë e di se për neve, familjarve, jemi shumë të zhgnym edhe të prekun, qysh nuk është mundu baram, na konsulton një bisit shkurt se çka na kërkojna prej këti të bimi apo edhe për porën Bruxell, po edhe tash, sidomos kur janë disa zona se janë dakordime përfundimtore të cilat ndoshta, ose një marveshje përfundimtore, ose një marveshje të cilat duhet të mere në vesh dy shtete, e kjo të jetë në pikën gjosht dhe të jetë një gjysh shumë e ashkallume prej asojna që ka kemi pritën që do të plitet, jo veçnë kësët nesër në oran, mas njështë i kur është shtunën, mirë po, ne nuk jemi të informum sa duhet edhe nuk jenë morë porësit tona. Qka sot duhet të thumë? Ne duhet të thumë dhe të kemë një porësi të kjordë. Marveshje për personat e pagjetën nuk ko asë një herë pajtim pa zbordin e fotit të pagjetën. Dhe na kemi kërku dhe kërkuim ende, kemë kërkes dveçan që të ketë një pik dveçan personat pagjetën, qashtu qysh ka premtu kryeministri Albin Kurti, a thu shpejti harru, të cilët kanë thonën se na nuk do të bisedojmë ne punë politike pa zbordin e fotit pagjetën. Ne nuk jemë kundër dialogut, ne nuk jemë kundër negociatave, por jemë kundër asojna të përzihet çështja e personave të pagjetur në politikë e cila ne mendojmë se politika jo 11 pika që i kanë qitë, po ka më zgjatë edhe 11 vjeta edhe 100 vjetë mes Republikën e Serbisë definitiv politika s'ka më shukot. E atëre, pse personat pagjetur nuk e kanë të veçantë dhe në pjesën humane apo njerëzore të merret si që nga ka premtu edhe Miroslav Kushkirkë. Lajçaku. Ka qenë zyre të unë edhe ka premtu se do të dohet qështja personave të pagjetën në qështje homone. Tash nga kanë përzime politike dhe kanë qitë në pikën e gjasht, kur unë besoj që Andin Hoti nuk ka me mujtë me qelë atë gojë para uqicit, as para kriminisit. Nuk pres asë një sen pozitive për personat pagjetën në orë. Përshka këse e kanë përzi me politikë. Kështu mendojnë ata familje që përbisedojnë edhe shumë jemë të një loj edhe ma shumë mërzitun se nuk është konsultu baram 20 minuta, 10 minuta me hub me një familjar, me një anë lëtsisht që 23 vjetë nuk është pak mësë me ditën për e vlada të tërën këjkje. Zotit Qerkini, ta marim edhe një mendim të zonjës Kumnova, minë mbrëma zonja Kumnova, faimderit shumë për gatishmërin për të qenë në këtë transmitim të drejt për drejt. Cilat janë pritjet e juaj a realisht nga takimit 18 marsit në orë? Mirë mbrëma dhe juve, për shëndetje.
Përshëndetje dhe përgësim bëjam. Ne jemi dy prinder që ne mungojmë në të dashurit tanë, ende edhe pas 23 viteve. Dhe për gjitha këto vite, po jetojmë me shpresa në pritje kur për ne kthejmë me të dashurit tanë. Zonja Kumlova, ju kërkoj ndjesë që më duhet ju ndërpres, vetëm nëse mund t'ja ndali zërin televizorit për shkak se por i kthehen fjalët, e më pastaj mund të vazhdojmë të diskutojmë. Vetëm pra nëse mund t'ja ndali zërin televizorit për shkak të po ndëgjohen dy zëra dhe do të vazhdojmë themi diskutimin për pritjet e juaja që mund keni nga takimi rëndësishëm i 18 marsit atje, pra si që është bërë ditur përfaqësues ose pjesë e delegacionit të Kosovës do tjetë edhe kryetari komisionit për personat pagjetur Andin Hoti dhe dje që në mesin e propozimit evropian pra është edhe pike veçantë çështja e të pagjetorëve kundër të tjerash pra përmendet në mesin e temave të tjera që janë pjesë e këtyre diskutimeve në këtë dokument për çka janë pajtuar palët. Atëherë nëse mund ta kemi tashmë zonin Kumlova edhe një herë. Po, atëherë zonja Kumlova ju kërkoj ndjes, mund të vazhdoni pra ku ishit duke dhënë vlerësimet e juaja për pritjen nga takimi 18 mars. A po më ndëgjën zonja Kumlova? Jo, dite. Nëse nuk ndëgjën të rikthemi tek zoti Qerkini, mund të rikthemi më pastaj tek Kumlova kur do që ta ketë të mundur të na ndëgjoj. Po, zoti Qerkini, pra po frikohenit që zoti Hoti si kryetari komisionit nuk mund themi ta shtypër para çështjen e personave të zhdukur? Po ja po frikohena, po edhe në qoftë se flitet diçka për personat të pagjetur, janë profesionale, nuk janë serioze, janë të futur në politikë, nuk janë ato që ka na kanë premtu, edhe Reqori që na kanë premtu, edhe Albin Kurti, që na ka thonë edhe Andin Hoti se do tjetë qështja e persona pa gjetën pjesë homone edhe me listë të veçantë, ose me një pikë të veçantë e jo me politikë. Tash jenë grumullu 11 pikë aty, jenë grumullu disa gjonat të cilat edhe ata nuk i kanë të kjo orta me Vučićin, e lene mollë për personat të pagjetur që është ngri plot që 16 muaj. Është ngri ky proces edhe asë një sen, seriozisht nuk e kemi pos një informot që do të shkon Andin Hoti si kryetor komision qeveritor apo si kryetor i grupit punus edhe pse e ko vovën të pagjetur është fut në politikë dhe po më duket se ma shumë përja japë krojnë politikës se so ne familjarëve të cilët ne nuk dojmë politikë, po dojmë gjona konkrete për personat pa gjithën. A thu pse pe thëmë këte? Pe thëmë para opinionit edhe mu me thonë gjithkun, ne kem dhonat të veçanta me data, me kurin o kanë morë thëmija, edhe kur jenë dolë jashtë Kosovës, edhe kur jenë vrosë mërë në Kosovë. Ende s'kem informota për edhe 1612 vjetë. Plot që 24 vjetë po bohen, asë unë, asë në shtetja dhe shumë nona tjera, edhe shumë prind tjerë, kanë pritë shumë që do të ndodhë dishka në Bruxelles, e si do mos tash e dim 100%. Unë po flatë në amën tam, po edhe në amën që aty në sot që më kanë vetë, po edhe në amën që aty në dje që më kanë vetë, se shumë pak presë që kanë me mi thonën 4 fjali për personat pa gjetën. Shumë tha shkotra, se fjali t'jen edhe zgjanume edhe të, unë thëmë fjali shumë shkurta edhe asë një sen konkrete për personat pa gjetën. Edhe pse kanë thonë se do të akordohen, do të bëhet këto, do të bëhet këto, plot që 15 muaj veç nga presëm 16, pa asë një informatë.
Dhe dieni pra i zhgënyer që nuk u informuat para prakesh fimin nga, qëm nga kryeministrin, nga pjesëtar tjerë të qeverisë e Kosovës për mundësinë e diskutimit e kësaj çështje dhe se do ta keni pra përfaqësuesin e juaj në si pjesë të delegacionit të Kosovës. Mati që tjetë një bob ose një non ose dytë. Mirë po nuk nga kanë digju. Tash nga ka punduket se për nga mshilim gujnë se është djali i të pagjetunit për këshin huti. Ajo hinë politik, ajo në komunit me full, që shlosëm na. Atëhere, edhe sot, kemi kërku të t'jem pilit informu ose t'jem pjestor veshgus në dialogën kur bëhet për çështjet persona të pagjetur. Asesim e politik vetëm e vetëm konkret për persona të pagjetur. A jena të zhgënim që s'këna ditë që kom e shkuaj me 18-in. O shtë kom mirë, andin hoti, së kur i biri u këshin hoti, me thirë ta familjarë dhe me bizetu si njerës, me thonë, unë e muj me bon qiton, edhe ju s'ka po përpërzoni. Me pos edhe dë vendime të tonat të cilat me të vërtet kena brenga dhe me të vërtet jo që mujna me flejt. Po nuk po mujna me qenë normal kur po bisedojnë për personat pagjetën, kur ne nuk jem të informum prej qeverisë të unë, pej kuj po presën. Mos me koju me dijat, na absolutikës kur gjithë këshëm i di. Edhe unë mendoj se është marrë me shku pa një prind në mesin e asoj bisede për personat pagjetën. Si të kohë, për kësir, e tash e kanë prunë edhe mangat, dikush një analista, ne kanë prunë punën edhe pak mangat, e kanë prunë në Macedoni. Asniherë, nuk dyshoj une që nuk e donë shtetin ata, po ma shumë se na jo. Ma shumë se na familjarët nuk e donë shtetin. Ma shumë se na nuk e donë këtë Republikë Kosovës. Ma shumë se na s'kanë dhonë për këtë Republikë Kosovës. Asni jo ata të gjenë. Kemi dhonë na, edhe na kemi dhonën gjak që cilat po vjen muj, edhe morsi, edhe prili, tuk pjat me gjak. Dhe mon nuk kem vetëm në 67 heri kemi qenë në mërdore të mor njerës. Tu me nduon është djali ema, ose u pa djali tema, qikës tema, dhe tema, kotës tema. Dhe mësmi morë këto sene serioze për personat pa gjithën, kur halal më së ku. Po. E ju falem ndirit shumë. Po, vazhdojmë trim edhe pak, zoti Qerkini, vetëm të provojmë se tash do të shpresojmë që do të na dëgjoj zonja Kumnova. Zonja Kumnova, fillimisht, a jeni duke dëgjuar pra? Pak, hajtë fillem. Mirë, atër pra, zoti Qerkini, shprej pak nasit e ti sa i përket pra mënyre se si është duke vazhduar, duke u trajtuar çështja e personave të zhdukur me dhunë në luftin e fundin në Kosovë, cilat janë fillimisht pra pritit e juaj nga takimit e 18 marsit dhe a mund realisht të merë një farë epilogu, themi kjo pritje e gjatë e mundimshme e juaja? Pritja e gjatë e prindve është shumë e vështirë. Këtë çështje, këtë dhimbje, nuk isha dash as hasmit me auru. Po, na kemi kërku që dy prind të jemi ka njëherë të na marrin në takime, ku bisedohet për çështjen e të pagjeturve dhe besoj që kishte shkru pakës më ndryshe zbardhja e fatit të pagjeturve. Ne shpesh ju themi që vërtet është jenë bërë 23 vite që ende nuk i dinë. Edhe nimi e sa qytetarë të Kosovës, nimi e 200 qytetarë të Kosovës, janë ende të pagjetur, si kur të ishim shku edhe ne, se bashku me delegacionin, ndryshe kishim bisedu edhe prind. Dhe më thonë, nona e që edhe Bacabajra më është, kime edhe nona tjera, Zonja Kumnova, keni pasur shpesh pra takime me Kurtin, edhe në kohën kur ishte, themi, në opozit,
dhe një nga zotimin e ti ka qenë pikrisht trajtimi i qështjes së të zhdukurve. Si ka qenë komunikimin në këtë kopra me kreun e ekzekutivit ose me zyrtarë të tjerë për rrëthi sa i përket kësaj qështje, me që pra zoti Qerkini kritikoj mos komunikimin, mos informimin e plot sa i përket gjithë këti procesi. Jo, takimi me kryeministrin Kurti, kemi bisedu, unë kom bisedu, sepse shkoj shpesh edhe kërkoj që pse veç djali jam Albioni, kur krejt grupi është kthy nga Serbia, jenë gjetën e varrezat të përqacit, po vetëm Albioni nuk është. Edhe në qytetin e Gjakovës, të gjithë familjarët, pa dallim, kemi mbajt protesta të pa numërta me vitet e tëra, edhe kështu që me siguri që e kemi shty edhe Serbi, edhe pashtin ndërkombëtare që t'i kthej me të dashurit tanë. Kështu që në qytetin e Gjakovës janë vetëm 16 qytetarë ende të pagjetur. Po, a prisnit zonja Akumnova pra që të merte më themi më epilog, më hov trajtimit pagjetrëve nga kryeministri Kurti me që ishte premtim dhe zotimi ti i kamoqëm. Por që si pas Qerkinit pra nuk është që ka ndryshuar diçka saj për këtë trajtimi. Po, kryeministri Kurti duhet me na kuptu, sepse vetë ka qenë ishi burgosur politik, po ne atëherë kemi bo protesta gjithë popullore, edhe janë liru të gjithë ata që kanë qenë në bugjet të servisë. Kurse për një, ndoshta nuk për na kuptojnë qëfar brengë, qëfar dhimë të kemi, edhe pse kalun 23 vite, jeta në ankth e prinit, si nënës, babës, është shumë jeta e vështirë. Por vetëm ata që jemi në këtë gjendje, e kuptojnë një tjetërin, kurse të tjerët nuk për na kuptojnë. Zonja Akumnova, që të ketë diçka rezultate konkrete në orë, në takimin e së shtunës, për të pagjetrët me që shumë pak përmendet që është të pagjetrëve në propozimin evropian. Shumë pak folet. Është vërtet që shumë pak folet për çështjen e të pagjetrëve. E kur ne flasim shumë pak për këtë çështje, atëherë pse i huaj nuk na dëgjojnë? Delegacionet po vinë për çdo ditë, sepse që ku është edhe Bosa Bajram, edhe unë si nënë, edhe gjitha nëna tjera, ne imbojmë gjithmonë, ditë e natë imbojmë sytë ka mediat, mos për na të regojnë dishka për fatin e më të dashurve tonë. Jeta në ankthi, ju thashë edhe njerë që është shumë e vështirë. Vime gjumë edhe s'na mërë gjumi. Ose i shpallosin fotografit e më të dashurve tonë. Si vjetë, unë nësë vjetë problemë. Si vjetë. Unë shpresoj si pas Zotit Kurti, shpresoj që si vjetë në ka përmtu që dhe të zgjidhët fati i të pagjetërve. Po, Zotit Qerkini, besën jo pra që kë premtimi Zotit Kurti që si vjetë, si që pëthot Kumnova, mund zidhët fatit pa gjetërve? Une as pak nuk besoj se Kurti e ka seriozitetin për personat të pa gjetën dhe Kurti nuk e ka mojt fjolen të cilën e ka premtu para zgjedhjeve se qka do të thot për personat pagjetën. Qka do të merët biseda për personat e pagjetën në Bruxelles? Edhe prej atëherit, ka ngri situata e personave të pagjetën
kur sot, ose nesër, ose mas nesër, bisedohet për shumë gjona politike të cilat janë grumullu, të cilat janë të rona shtet me shtet, e kete e kanë përzime politik, kur gjithmonë kemi thonën se kjo është pjesë e mone dhe ndërmjetësues kryqi kush ndërkombëtar. Pse me atë vija nena nuk po punohet, po po përzihet me personat pa gjetën. Pse nuk është pike veçantë që shka premtu, ose që e ka kuptimin personat e pa gjetën. Por është përzime politik qashtron, so që është derdhë gjak i malë ta din krejt populli, se jena kundër derdhe të gjokut. Por gjoki që ju derdhë i modhi, po shkelet të drejtat e njeriu sigurisht e 1000% të ne që jeme antë plot që 24 vjetë. Po shkelin të drejtat tona me në konventan dërkomtore mi di për së personat pa gjetën. Kur i shkelin vendor, kur i shkel kryministri, po ku jënë mosh sërb për neve, kush jem na për ta? Na jem do anëmish të cilët jemi konë dhe kemi vdekë që ashtu. Por, në bashkia ndërkomtore, na ko bërsh në qofë se kryministri e ingull kom dhe thët në qofë se kjo pik nuk është e veçan dhe duhet dhe kur duhet dhe duhet kur zohet Shërbia që të nëjtë zbordë fotin e personat pa gjetën nuk jënë pak, nuk është as djoli jam, nuk është as djoli në shtetës, nuk është djoli shumë nonave, për shumë burave tjerë, por jënë 1612 vetë. Unë pësaj, se vetëm pak në orë dërmanë, se është pjesë homone njerëzorë dhe garantu se me konventa ndërkomtore për zborën e fotit pa gjetën, duhet të ngullin kom, duhet kem një qëndrim serios edhe në ohër. Në qovë se jo, ka me zgotë, su kur ta 16 mujë që shkun e nuk u morë kur gjo asë njësen, edhe pse lavdohen që kanë punu diska, unë për thëmë me garancion e kopi, se programi edhe ploni i cili është para po për personat gjetën për 15 muaj asë një sen pozitive, konkrete nuk është punu edhe prap do të përzime politik nuk do të punuat edhe shumë vjetë në që se kështu vazhdojnë. Zonja Komnova, cëla është thirrja juaj për delegacionin e Kosovës në takimin e orët? Qështë edhe njëherë se... Gjove, cila është thirrja juaj për takimin e së shtunës për delegacionin e Kosovës? Thirrja jonë është, pi bojmë thirrje kryeministrit, e din kryeministri se e ka një vajzë, edhe e din që shka është e vladi, vetëm për 5 minuta letë mendojnë, që qysh jemi tu fjet ose tu kalu ditën e natën që 23 vjetë pa ditën qëfar gjendje i kemi miton, unë e mbësoj që ajtë do të kthejt pasi që po e ndëgjën këtë emision sonte si një babë, si një nonë që si mi ullë asë një moment. Kemi trokit në gjdo dyrë që të bojnë presion daj Serbis në e kthejnë me të dashurit tanë. Ne edhe jemi burgosur nga policia ndërkumtare kur kemi mbajt protesta greva që kemi kërku me të dashurit tanë. Kemi përjetu edhe kësi gjona. Kishim përjetu, prap kishim vazhdu mi përjetu vetëm me nashu fmit tonë. Po e shëf e ki parasysh Basen Bajram, i cili plasi se edhe ma heret e ndëgjova në mision që kishte qenë, edhe tash që po jemi së bashku, vishmi para me ndu,
qësh muj më ra me fjet, në atash, kur nuk i bim, nuk pidim me të dashur i tanë ku janë. Mirë, faleminderit shumë, zonja Komnova, faleminderit shumë, zoti Qerkini, për gatishmërinë për ta realizuar këtë pozë. Po, mundsi po, vetëm edhe një fjali. Gjithsesi, zoti Qerkini, po. Porosia krishtore me të gjithë këta që unë këmë bisedu, është konën kur kanë bisedu mas porin në Bruxelles, dhe sot, apo mas nesrin, në orë. Porosia e familjarëve të cilët jënë me anës që kash, politika e Republikës Kosovës të kërkon që tjetë pjesë humane në dhe e dyta të gjitha tjerat mështë përzihen me pjesën e personave të pagjetën. A thu pse se puna politike është shumeron e di që konë me poshtë probleme, po personat e pagjetën është onthi dhe nuk ka pajtim, s'ka knasi mes populatës tonë të cilët rënojnë në Republikën e Kosovës. Pra ata duhet të din për të gjithë njohit dhe të bojnë gjithë shka. Qka është e mundën në aspektin human njerëzor me gjithë vëqishin në të nëshkruj një marveshje për personat e pagjetën në veçanti. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, zote Qerkini, faleminderit shumë edhe njerë zonja Komnova për gatishmërinë. Faleminderit shumë për ju, është na keni pak a shumë, na keni zbut të zemë. Gjithsesi, do të jemi gjithëherë, çdo herë në shërbim të juaj dhe në shërbim të informimit të drejtë. Faleminderit.